kretari i Bashkimit demokratik për integrim Ali Ameti, në një intervjus për Klan Macedonia, ka thënë si është këtyre në agentë të punës që është e Kosovës, ndonë se ka kërkuar nga Serbia që ta një përfundimisht Kosovën, si shtetë të pavarur. Kosovë duhet të zë vendin e merituar në të gjitha institucionet nërkomtare, në organizatën e kombeve të bashkuara, të mosket për e të njët nga vetën të antare të bëhes, tha Ameti, i cili shtë nërë të tjera. Ka shqecimin nga partnerët të duhet të mbyllet më shpej që e Kosovës, që është jetë cilë mund të këthej situatë e jo të këshme, brenda rajonit të Balkanit përëndimor, shtoj a i. Më thej kreu i PDK-s ka theksuar se pa një pajtim shqiptaro serb, për pasoj është lënduar stabilitetit dhe siguria, jo vetëm në Kosovë dhe në Serbi, por dhe më gjerë, te eksa ka folur për zgjede në kërëminisit të Macedoni Severiu, Talat Gjaferi, potencës se Macedoni e Veriu të ka qenë laborator për instalimin e antishqiptarizmit. Të gjitha elaboratet duke filluar nga Qubri Lovic, Jashanini, këtu janë të aplikuar në praktikë kemi ngërkuar shkollim në gjuon Shqipe, por në kanë torturuar në shklu. Shqiptarët e tyruan të mosën në gjuon e Macedona, se po hoja meti. Si pas a metit, synimi Macedoninës e Veriut është bashkimi Evropian, dheri sa ka shtuar se seftamuri Shqiptar i paprekshëm dhe në portarim zyrtar në Macedoninë e Veriut. Duhet të moskimi vuajtjet, që nësi gjeneratët i kemi përjetuar. Gjeneratët e reja nuk të tinë se si jemi shkolluar dhe torturuar por sot shqiptarët në Macedonin e Veriut i kanë tre universitete, sa duke përfunduar kretari bashkimit demokratik për integrim Ali Amedi.